Presigjozja Britanike dhe Guardian e liston muzeu në fotografisë Marubi në Shkoder si njënga më mbreslënësit e Evropës. Në shkrimin e titulluar u mahnita nga Bukuria, i epen detaje për muzeune parë dhe më të veçanë të fotografisë në Shqipëri. Muzeu Komtari Fotografisë Marubi në qytetin verjor të Shkodrës është një mrekuli. Fotografi me origin italiane Pietro Marubi, hapi studion e parë të fotografisë në Shqipëri në mesin e shekullit të 19, kur vendi ishte në nësundimin Osman. Pietro Marubi edhe dy shqiptarët që e trashtguan, Kel dhe Geg Marubi dokumentuan një periud ma gjepësëse të historisë shqiptare që nga fillimet e lëvizjes për pavarësinë e Shqipëris, luftës balkanike dhe asaj të dytë botrore, dheri në komunizmi në Enver Hoxhës, shkruan dhe Guardian. Koleksioni i fotografive të ekspozuara të regon bukur të gjitha sferat e jetës, revolucionar, fermer, politikan, muzikant, fe, shumë lëj e mahnitshme të veshjeve tradicionale shqiptare e plot të tjera. Fototeka Marubi është arkivi më i pasur i fotografisë në Balkan. Vetëm një nga arkivat e saj përmban rreth 500.000 fotografi, Fototeka Marubi ka marrë dhe statusin e monumentit komtar të kulturës. Vitin e kaluar, Ministria bërë i gati dosjen që Marubi të përfshihej në listën e trajshgimnive botrore të UNESCO-s, por ende nuk ka një përgjigje pozitive.